Renato, përshëndes. Na përshkruaj pak se si është atmosfera në prag të kësaj ndeshjeje në Tiranë. Ndodhem pikërisht në kryeqytetin e gjithë shqiptarëve në Tiranë, jam pas mejës stadiumi Erol Benja dhe shqiptarët që janë gjithë tashmë në rrugët e kryeqytetit për të i bërë misëardhje një ndeshje sa historike, aq edhe madhështore për ekipin tonë kombëtar. Një situatë dhe një atmosferë do e thoja festive këtu në Tiranë pasi ekipi kombëtar ka bërë krenar miliona shqiptarë anë mbanë botës. Djemë të kuqezit të dëtuar nga Silvino do të provojnë të luajnë sot takimin e parë të rëndësishëm në grupin B aty ku do përballen me skuadrën italiane që është dhe kampionja në fuqi e komisionit europianit pra të fituar 3 vite më parë në tokën angleze. Një Shqipëri e cila pritet të jetë në këtë eveniment të dytë historik, sigurisht shumë herë më potente siç ishte 8 vite më parë në Francë dhe shqiptarët anë mban botës janë shumë optimistë se sot kundër Italisë, por edhe në dy ndeshje të tjera edhe pse jemi ndodhemi në grupin e ferit, pritet të jetë një skuadër që parazgjithash do të bëjë krenar shqiptarët. Atmosfera në Tiranë por edhe në gjithë qytetet e Republikës së Shqipërisë ka qenë festive sot. Gjithë mendojnë që 15 qershori do të jetë një ditë që do të shënohet patjetër në historinë e futbollit shqiptar dhe jo vetëm dhe të gjithë po bëhen gati, edhe pse jemi rreth 80 minuta nga starti i gjithë sfidës, shqiptarët anë mban, kundo që ndodhen, janë duke u bashkuar me njëri tjetrin siç kemi bërë në gjithë historinë tonë për të përjetuar çastet emocionante që do ta ofrojnë djemt kuqezi të drejtuar nga Silvino, të cilët kanë shumë uri dhe dëshirë që të japin maksimumin në tokën gjermane që pse jo, t'jeni reklamë e shkëlqyer për këtë popull që pavarësisht vështirësive që ka padhur në gjithë gjatësinë e tij, sot më shumë se kur duhet të festoj dhe a ka festë më të bukur ku të gjithë shqiptarët anë mban botën bëhen bashkë për kombëtarin e tyre, aty ku rre zemra më shumë për djem kuqezit, cilët sot do të provojnë natyrisht që t'i kthejnë reson këtij populli për i dëfryer ata pavarësisht se natyrisht do të jetë shumë e vështirë sepse siç e theksova pak më parë, do të jemi kundër kampionit fuqi të Europës, pikërisht skuadrës së Italisë, e cila ndoshta nuk është ajo potentja që kemi parë në vitet e fundit, po mbeli Italia është jo më kot është 4 herë kampione e botës apo 2 herë kampioni i Europës. Në Tiranë natyrisht gjithë ka shumë grumbullime që do të bëhet në kryeqytetin shqiptar, sikurse edhe politika është paralizuar, duhet thënë, parlamenti shqiptar prej ditës është nuk ka patur verdikte sepse të gjithë janë drejtuar drejt qytetit, drejt shtetit të Gjermanisë, atje ku shqiptarët tashmë do të jenë në natyrshëm në ndim të kombëtarës kuqezi. E kuptoj, më shumë shqiptarë së bashku si janë parë asnjëherë, kështu që paqim fat. Faleminderit për këtë linjë që patën edicionin qendror.